Lulzim Basha mendon se duke trashur zërin do të fitoj pak më shumë mbështetje brenda radhëve të Partisë Demokratike. Kjo është e vetmi arsye pse pas humbjes së thellë në zgjedhjet e 2013-s dhe pas humbjes edhe më thellë akoma në zgjedhjet e 2015-s Basha kërkon revolucion. Po luftojmë informalitetin, po vendosim rregull, po bëjmë shtet. E po punojmë për reformën në drejtësi që për Shqipërinë të hapet një faqe e re. Kurse për sa i përket Lulzim Bashës, Sali Berishës e gjithë të tjerëve që 8 vjet rresht qeverisën Shqipërinë, duke e çuar vendin në buzë të humnerës, u themi se gjëmat e tyre nuk mund të harrohen në 2 vjet.